Pavarësisht se shërbimi zjarfikës i bashkisë Korçës është gati për të përballuar situatën e zjarreve, logjistika që disponon është e vjetër dhe nuk i përgjigjet kërkesave të kohës. Gjithse janë të disponueshme 9 mjete, nga të cilat 5 zjarfikse, mosha e të cilave është nga 60 vjeç deri në 40 vjet me reja. Një tjetër problematikë është mungesa e infrastrukturës, gjë të cilën e pohon edhe drejtori Koço Cicko. Sipas tij, mungon infrastruktura për të deportuar zjarfikse deri në brendësi të pyjeve. Për sa i përket infrastrukturës rrugore në pyje, ajo është lepër të dëshiruar për arsye sepse ka shumë prerje pylli dhe ato mbeturina që kanë deri aty nuk ka akses me të zjarfikse për të shkuar në vendin e ngjarjes, kështu që ne shkojmë deri në afërsi të aty ku kemi akses në rrugët aty dhe që aty pasaj nëse zjarri është në anë të rrugës ne vendorim me mjetet që kemi. Në rast ku pasaj do ta fikim zjarrin me mjetet rrethanore. Kështu që kalueshmëria e mjeteve është e lartë, po nuk kemi akses për vetë për mungesën e rrugëve në brendësi të pyjes. Siç e përmendët edhe juve, ato janë shumë të vjetra, të amortizuara. Ne mundohemi që të mbajmë ato nga dëshmëria dhe me ato mjete që kemi të përgjigjemi nevojave të popullatës kur ka ngjarje dhe incidente të ndryshme. Me gjithë problemet e logjistikës dhe amortizimit të mjeteve, shërbimi zjarfikës është në gatishmëri të plot për të përballuar situatën e zjarreve. Sipas drejtorit të këtij shërbimi, kërkohet më tepër bashkëpunim nga banorët e fshatrave, të cilët duhet të jenë të kujdesshëm dhe të mos përdorin zjarrin për të pastruar parcelat. Për momentin mund të themi që nuk kemi patur zjarre në pyje dhe në kollota. Zjarr sporadik, shfaqje zjarri kemi patur vetëm brenda qytetit. Mund t'ju sigurojmë qytetarët që ne na kanë çdo situatë që paraqitet në kanë nga dëshmëri të plotë. Edhe apeli që bëjmë për qofë ata barinë, edhe për qytetarët, edhe që ata të kenë kujdes. Qytetarët që dalin ekskursion në mal ose në përpyje, kur ndezin zjarr të largohen mbasi të kenë fikur zjarrin, po ashtu bë barinë kur përdorin zjarrin për nevojat e tyre personale.